Operacion Blitz kundër kontrabandës në Shkodër zbulon dhe ndalon shumë aktivitetet tregtare me evazion fiskal dhe prodhime ilegale. Mbi bazën e memorandumit të bashkëpunimit ndërinstitucional për parandalimin dhe luftën kundër kontrabandës së cigareve dhe trafiqeve dopalishme nga forcat e përbashkëta të Ministrisë së Rendit dhe asaj të Financave, në datën 12 qershor nga sektori i luftës kundër krimit ekonomik, Drejtoria Policisë Tatimore dhe Doganore në rrethin e Shkodrës u zhvilluan kontrole në drejtim të luftës kundër kontrabandës në veçantia asaj të cigareve, si dhe kontrole në subjekte të palicensuar me aktivitete jashtëligjshëm, kryesisht lidhur me prodhimin dhe tregtimin e cigareve dhe pijeve alkoolike. Nga kontrollet e ushtruara në 7 subjekte të ndryshme që prodhonin cigare, pije alkoolike, shtypshkronje, si dhe në 2 subjektet e free shopeve në hanin e Hotit, ku konstatuan shkelje të ndryshme të procedurave të legjislacionit financiar me qëllim shmangje të detyrimeve fiskale, për të cilët u ndërmorën masat përkatëse ligjore. Gjithashtu ushtruan kontrolle në aksin rrugor Shkodër-Tiranë në bashkëpunim me drejtorinë e policisë doganore, si dhe tatimore dhe sektorit të luftës kundër krimit ekonomiko-financiar. Në punishtën e prodhimit të cigareve me pronar Sadedin Hoti u bllokuan 20 koli cigare të markës Sken, të cilat ishin prodhime të paligjshme të realizuar nga pronarin në fjalë. Në punishtën me administrator shtetësin Xhevat Kasemi, i cili prodhonte lëngje dhe pije alkolike, u gjënë dhe konfiskuan rreth 3300 litra pije alkolike si raki, konjak, fernet, vodkë, verë e tjerë, prodhime pa pullë fiskale dhe të prodhuar në kundërshtim me ligjin. Aksioni është në vazhdim dhe do të shtrihet edhe në rrethe të tjera për parandalimin dhe goditjen e aktiviteteve të jashtëligjshme dhe kontrabandës.